Live from Tirana. Live from Tirana. Ndërsa sot duhet të theksojmë që është dita ndërkombëtare e arsimit. Absolutisht po. Në fakt është një ditë e përvitshme ndërkombëtare kushtuar arsimit, e cila shënohet në datën 24 janar të çdo viti dhe Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në takimin e saj të mbajtur më 30 orë të vitit 2018 e ka shpallur 24 janarin si ditë ndërkombëtare të arsimit, duke përkujtuar rolin që luan arsimi për paqen, për parimin dhe zhvillimin global, si dhe duke riafirmuar me këtë rast edhe faktin se arsimi është një drejtë njerëzore, një mirë publike dhe një përgjegjësi kolektive. Dhe sigurisht, duke qenë se kemi këtë ditë të rëndësishme, edhe pse unë dhe Ksenia kemi një vit e pak që jemi në një marrëdhënie divorciale ose prandivorciale me shkollën, se po e mbarojmë ose e kemi mbaruar. Ja. Kemi një zonjë shumë të nderuar, që unë mendoj është personi adapt për këtë temë, për këtë ditë, edhe për këtë bisedë, në lidhje telefonike një nga personazhet që unë realisht e them haptazi dashuroj për energjinë edhe për gjithë diapazonin e kapacitetit që mbart. Zonjën Rita Petro, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje të dyve, jeni të mrekullueshëm, jeni me vërtet shumë mirë dhe prapë një energji shumë bukur. Faleminderit shumë. Edhe nga zëri, nga pamja, nga gjithçka. Të faleminderit. Faleminderit. Po të keq që nuk shihemi kështu, po edhe zëri ka të vlerën e vet për plasë. Ja, energjia përcillet edhe nëpërmjet telefonit, kështu që e vlerësojmë edhe këtë lidhje që ne po realizojmë. Duke qenë se jemi të lutem, është kënaqësi. Duke qenë se jemi në lidhje telefonike, edhe përgjigjet po dhe pyetjet do jenë shumë të shkurtra, pra deti themi rrufe. Së pari, çfarë e bën një arsim cilësor? Është pyetje pak e vështirë e përgjithshme për të përgjigjur shkurt, po unë do thoja ajo ka lidhje jashtëzakonisht shumë ato marrëdhënie që ne krijojmë. Pra, i pari që e bën arsimin cilësor është mësuesi. Ne duhet kujdesemi shumë për mësuesit, për arsimtarët, sepse në një erë me vërtet quen me të drejtë, jo për të folur do betëm shumë gjërat e negative, po quen si shtresa që nuk marin atë që meritojnë. Sepse një mësues që ka një autoritet, ai dhe normal dhe anën profesionale dhe kur i ka të dyja ai si mësues me të vërtet për të vlerësuar, ja juve kujtoni që tani po divorcoheni me shkollën, por ama disa mësues ju kanë mbetur patjetër në mendje. Absolutisht po. Jo vetëm mendje, por mendoj që janë bërë udhërrëfyesi tan. Udhërrëfyes pse? Sepse mësuesi jep jo vetëm dijen, po mësuesi tamam jep dhe dijen për jetën. Mm-hmm. Dhe kur ai është një mësues edhe karizmatik dhe sharmant dhe dita për cieli bukur, si merë edhe dijen, pra, për shumë është i mësus fizika, për një mësus gjuhe, merë dijen e duhet, për ndër ka aji të ka dhënë edhe pikërish a që ti të bëhesh praktik dhe misionar në jetën tënde. Pa tjetër, edhe duke ruajtuar edhe një lloj kujtimi, sigurisht që dija ose dhe raporti që ti ke patur me atë mësues specifik do të shoqërohej për një kohë shumë të gjatë. Ne gjithmonë kemi bërë këtë krahasimin që mësuesi është prindi joni i dytë. Po, dhe nuk është thon gabim, pavarësisht se tash i kalohet pak edhe në ajo periudhë që si më sentimentale, më romantike, për shumë ne kemi librin zemra, amicit, dhe nuk ka njeri që nuk qanë, dhe ajo sentimentalizëm prave dhe sot, me thënë të drejtën, edhe sot të vjen shumë mirë, do me thënë e pre dhe e lezon me kënajsi. Po ndërkaq kemi ata mësuesit e dikurshëm, ata me shkop, si në librin e Tom Sawyerit, që është i gatshëm që të bieri me shkop. Dhe tani këta janë shumë të pak, jo se nuk ekziston fare, ëh, se mendojnë se autoriteti vjet edhe me, domethënë me vizore. Kulturën me vizore. Por ajo që dua të them, sot ka ardhur një moment që krijuar një raport shumë interesant i nxënësve, sepse un kam qenë në disa shkolla takime që kanë një raport shumë të bukur me mësuesit, ëh, domethënë kanë një lloj afrimiteti dhe miqësor, edhe shoqëror, që e pyesin edhe për gjëra të tjera përveç mësimit. Sidomos thash ata mësues që e krijojnë këtë, mësuesit dhe mësues. Se më shumë janë gjinia femërore kam përshtypjen në shkollë. A ka ndonjë mësues specifik që ju e mbani mend ose më njëherë sa kujtoni shkollën, të lidhet më njëherë imazhi edhe me atë mësues që ndoshta ke patur një raport të veçantë, për ta bërë bisedën edhe më personale? Mua me të për drejtën më kujtohet se e kryem shik të gjitha mësuesit, po. Mësuesja normale klasës parë nuk ka njerëz që kërkoj kujton, që ishte ne e kemi pasur dhe në pallat, por atko nuk ekzistonte se po të mbante me atë. Madje unë kur e shifja që zbriste e shikoja kë u bori, unë ikja me vrasë, se ishte me vërtet shumë e ashpër,
ishte ashpër, po mendoj që në një erë, kur ai është i drejt, mendoj se vendoset një raport shumë mirë, kur mësuesi është i drejt, letjet i ashpër, kur është i drejt, nuk ka gjë më të keqe se sa të reflektojnë të fëmijët që ti e i nënës, ai është i njerëz. Jo, e vërtet, do të thonë, është një gjë shumë negative. Një gjë që unë realisht nuk e kam konceptuar i vogël, sepse për fat kam pas mësues dhe pedagog shumë të nderuar, ka qenë kjo që dëgjoja miqtë mi që thonin, më ka inat mua profesori ose zysha, po. Unë nuk e kam konceptuar këtë. Por i ta bëjmë pak më arsimçe kur i thonë se realisht e kthyem si dita e mësuesit. Tani pse ta mohojmë, është një gjë faktive e tij e pronare e Albasit, një nga shpive votuese më të rëndësishme sa i përket teksteve shkollore. Po kur vjen puna te kërkesat, edhe kur vjen puna le të themi tek ato çka mund quhen mbledhje vjetore apo nuk e di, mbledhjet që mund të kryeni juve me Ministrinë e Arsimit. Çfarë është ajo që garantohet në tekstet shkollore apo le të themi cilat janë përparësit apo ato që ka pritet të sjelli për shembull Albasi në tekstet shkollore. Shiko, votimet gjithmonë kanë lidhje, sidomos votimet shkollore, po dhe çdo votim tjetër ne e kemi me të drejtë me një lloj synimi didaktik për shkak të profesionit tonë. Dhe gjithmonë Ministria e Arsimit ka probleme me programet e veta. Normal që aty kërkohet që të zbatohet programi, po ndërkaq libri të shkojë në mënyrë sa më interesante të nxënësit. Por unë do të thoja edhe këtë gjë. Nuk është më sot që libri tabu dhe s'ka tjetër. Përveç libri shkollor, nxënësit duhet të punojnë me projekte, duhet të kenë bibliotekat, shkolla duhet të kenë bibliotekat e tyre. Pra, libri dhe tjetë një piknisje, dhe gjithçka tjetër varet nga roli, pra do të thoja, nga roli i mësuesit dhe nga mbështetja që bëhen bibliotekave, shkollave me libra të ndryshme. Pra, në qoftë nxënësi do bëjë një projekt, ky projekt nuk ka lidhje vetëm me që ne të futemi në internet, dhe ne të kërkojmë. Po ky projekt ka lidhje edhe me bibliotekën. Pra, ne kemi disa libra, ai mund të marrë një enciklopedi, një histori letësie, një fjalor, edhe i shfrytëzon të gjitha për këtë projekt. Sepse në një herë e marim informacione shumë të gatshëm, më nuk jam kundër teknologjisë fare, por normal dhe nxënësi në shtëpi nuk mund t'i ketë gjithë librat, por shkak edhe të kostove dhe gjithçka tjetër, dhe për të do shërbej ky lloj projekti, se si neve ta lexojmë një libër, po si na shërben, jo thjesht ne po lexojmë dhe po mbajmë mund disa gjëra. Kjo për mua është shumë e rëndësishme, dhe sidomos punizimi i bibliotekave të shkollave me libra. Nuk është libri i shkollës tabu dhe ai dhe s'ka tjetër, ka 100 gjëra të tjera të cilat mund të mbushin kulturën, informacionet e nxënësit. Nga ana tjetër do të thoya edhe një gjë tjetër, që unë e them edhe me krenari punën e digitalizimit, sepse është e rëndësishme që nxënësit ta bëjnë mësimin në mënyrë sa më aktive. Dhe ka projekte të ndryshme, madje dëgjova nga Ministria e Arsimit që do i mbështesin shumë këtë pjesën e digitalizimit, pra që mos ngelemi vetëm ke drasa e zezë. Ne kërkojmë mësim aktiv, kërkojmë një mësim bashkëkohor, por nuk është drasa e zezë sot dhe shkumë, që sot janë 100 gjëra tjera, janë videot, janë të gjitha informacione sus që nxënësi mund t'i marrë nëpërmjet të mësuarit. Zonja Petro, ne në fakt kemi kaluar edhe dy vite shkollore pandemi, po hym në vitin e tretë. Kemi qasur edhe mënyrën e mësimdhënies online, gjithashtu. Tani që jemi pas kësaj mënyre të qasurit mësimit, ku jemi? Ku ka arritur niveli arsimor? Besoj se ka qenë një problematikë shumë e madhe të mësuarit në këtë lloj forme dhe tani që nxënësit janë rikthyer në bankat e shkollës, ndoshta kanë mungesa? Ka qenë me vërtet një problematikë, po të mendoj, po si ku mos ekzistonte fare dhe ky komunikimi online. Dhe mësuesit për herë të parë, sepse unë e kam provuar, mësuesit ishin shumë të ftohtë ndaj teknologjisë. Dhe për herë të parë u detyruan që të jenë edhe online, edhe të futen në Zoom, të përdorin gjithë këto mënyra se si të komunikojnë me nxënësit. Dhe ndërkaq ne ku nxorëm për herë të parë platformën digjitale të teksteve, ata ishin shumë të ftohtë dhe armiqësor. Jo, mirë jemi me metodat e vjetra, por pikërisht siç kjo pjesa e Covidit, siç ka të mirën ka edhe, siç kishte të keqen ka edhe të mirën e vet, që në këtë mënyrë ato u miqësuan me këtë formë. Dhe ka dhe një gjë tjetër që mua më pëlqen, që shpesh kur puten në për tabela digjitale e tjerë, ata marrin dhe dimën e nxënësve. Dhe shkrimi e komunikim shumë i bukur, kështu që nuk kanë thënë ata nuk e kuptoj këtë gjë, më ndihmoni ju nxënës, ta bëjmë projektin, ta bëni video të shkurtra, bëjnë disa mënyra të tjera,
shumë më të avancuara, pra kjo ka sjell edhe atë miksin e tyre dhe të mësuesve familiaritetin me teknologjinë, që mendoj se është një gjë shumë e mirë. Do të thoni ju nuk ka internet në fshatra, në motela, ande, po pse mos përqi? Në fund fundit mendoj se detyra kryesore e qeverisë është për arsimin, pa tjetër. Për arsimin që të indeksohet për arsimin, është një gjë për arsimin. Duhet një lloj mbështetje administrative, kosto, buxhete, sigurisht edhe menaxhimi i burimeve njerëzore. E patjetër, po më rëndësi është që në bisedën tonë të përgjigjësojmë që sigurisht të gjithë do të arsimojmë përpos mundësive ekonomike, se shkolla është kosto mbi të gjitha. Patjetër. Po e rëndësishme është të dimë thelbin e shkollës, u mendoj që ta kuptojmë që është një komunitet social. Në fund fundit nuk është përbindësh edhe nuk është unë kam parë gjithmonë të rëndësishme të krijojmë ato çka quhet e njerëzishme në shkollë edhe bashkëveprimin mes brezave. Madje kemi lexuar që në vendet edhe shumë të zhvilluara me teknologji të zhvilluar, ai më thotë që nxënësi do vi dita ta ndjeki dhe nga shtëpia, por ama shkolla tamam është ajo që të shoqërizon me të tjerë, të jep dhe kulturën. Për shembull, po të vësh re, ka fëmijë të cilët janë në disa shkolla private me 5-6 nxënës, nuk zhvillohet një lloj, si ai nxënës i qoftë edhe me 20 me 30 nxënës. Ka një ata sikur janë në inkubator, sikur i kanë futur në inkubator. Ja, dhe shpeshherë bëhet edhe kë krahasimi mes shkollave private dhe ato publike dhe ndonjëherë prindi është në dilemë se ku duhet ta çojë fëmijën e tij. Janë fare, po edhe shkollat private duhet të mundohen ta krijojnë këtë gjë. Për shumë, jo të dalohen të zëmë, vetëm këta që kanë para nxënësit që kanë, janë të shtresave të pasura, apo dhe nxënësit, se në fundit programet, standartet, versimet janë barabarta. Janë po të njëjta. Pa tjetër, se në njërë thuet që u po a i si e mori vjetën a i kuksit, pa tjere si e mori vjetën dhe a i cili është një shtreset pasur që paguan për atë gjë. Pra gjithmonë gjykojmë o si e mori dietën ai kuptit thosh një lloj si dieta e tjera. Edhe bëjnë këto krahasimet. Edhe mes vendeve ndonjëherë krahinave të ndryshme. Zonja Petro, standard në vlerësim, kjo është e gjitha. Standardi në vlerësim. Patjetër. Ne vlerësojmë shumë ndihmin edhe të falenderojmë shumë për këtë lidhje që ne realizuam. Minutat kanë vrapuar dhe ne jemi vërtet në limitet të kohës, por si gjithmonë kënaqësi që ne lidhemi së bashku, edhe pse jo, për të komunikuar sërish në lidhje me tema të tjera ose si këto. Ditë të mbarë dashur, shëndet edhe gjithë mirat. Përshëndesim shumë. Live from Tirana.